Kthehemi sërish në studio, do të flasim për diçka tjetër, një ngjarje e tmerrshme ka ndodhur në ligën e dytë të Kosovës në futboll në ndeshjen mes Deçanit dhe Prizrenit. Në fund të ndeshjes, derisa rezultati ishte 0-1, futbollistët mysafir të Prizrenit janë sulmuar në fushën e lojës nga futbollistë dhe nga tifozë që i kanë kaluar rrethojat. Për rastin e fjalë ka reaguar më një herë edhe Federata e Futbollit të Kosovës, ku ka kërkuar masa rigoroze për protagonistët e kësaj ngjarje. Në anën tjetër, policia në një përgjigje për mediat ka thënë se është vonuar me njoftuar me vonesë për këtë ndeshje. Do të tentojmë të flasim me Hasim Kryeziun, përfaqësues i klubit të futbollit Prizreni, për të na dhënë më shumë detaje lidhur me pamjet që kanë qenë të shpërndara gjithandej në për rrjetet sociale dhe është diskutuar mjaft shumë. Për këtë rast, zoti Kryeziu, nëse të kam në linjë, përshëndetje, faleminderit për prezencën në Kompas. A mund na shpjegoni pse erdhi deri tek dhuna? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Çka ndodhi që si asnjëherë më parë në të gjitha ndeshjet, edhe në ndeshjen ndërmjet KF Deçanit, kemi shkuar me vullnetin më të madh për të luajtur futboll dhe për t'i kënaqur shikuesit. Mirë po, ndodhi ajo që ndodhi, si që keni parë edhe ju në të gjitha ato video që janë paraqitur, në të gjitha media dhe rrjetet sociale, ndodhi ajo më e keqja, ku lojtarët dhe stafi teknik sulmohen brutalisht nga shikuesit e Deçanit, si edhe nga disa lojtarë të klubit futbollistik Deçani. Kush e nisi krejt këtë ngjarje të rëndë që u transmetua në publik, nëse keni arritur të kuptoni ndonjë informacion dhe keni marrë detaje edhe prej organeve të rëndit, siç është policia? Sipas video incizimeve që kemi, krejt kjo ka ardhur nga minuta 86, kur klubi futbolistik Prizreni shënon gol dhe gjatë festimit të golit nga shikues dhe disa nga lojtarë të tribunave provokohen, gjuajnë me shishe, ujë, qelçi dhe mjete të forta. Po, është një futbolist që është parë që ka dhënë grushtin e parë, Bill Wilson, nga klubi i Prizrenit. Realisht Wilson inkuadrohet në minutën e 71 dhe që nga minuta 71 lojtari me numër 9 Wilson gjithmonë ka qenë i shtyrë, ka qenë i provokuar, bile atë shumë lartë kanë shkuar sa që e kanë fyer edhe në baza racore. Si që shihet edhe në videot e publikuara, lojtari me numër 21, në minutën e 87, në mes të fushës, shkon dhe ka për floke dhe imshon në grusht. Se ka ndodhë kjo? Këtu mendoj se ka filluar eskalimi dhe pastaj në minutën e 88, lojtari me numër 7 i KF Deçanit, qëllim shumë gjatë një aksioni të rrjedhshëm për gol nga ana e KF Prizrenit, qëllim shumë gjuan me shqelma dhe ndërsa lojtari me numër 4 e gjuan edhe me topë. Po, pse gjithë ky korë racist, nëse po e quani kështu ndaj Wilson, qka shtyu deri tek ky diskurs? Nuk e di arsyen, si që thashe dhe ma herë, që nga minuta 71, kur Wilson është inkuadruar në loj, ka qeni provokuar nga lojtari me numër 21 i KF Deçanit, si edhe nga lojtari me numër 9 i KF Deçanit. A ka lojtar të lënduar në këtë rast, që është gjendja e tyre? Po, i kemi 4 lojtarë të lënduar që kanë edhe trajtim mjekësor. Si që kini pon, ndoshta edhe në faqen e KF Prizrenit, të gjithë janë me fotografi dhe lëndime të cilat i kam pësuar. Pa me dhe më herë dhe të diskutuam se lidhur me këtë ngjarje ka reaguar edhe Federata e Futbollit të Kosovës. A keni ndonjë mas ndëshkuese deri tashti? A keni arritur të komunikoni, të merrni ndonjë mas lidhur me këtë ngjarje që është zhvilluar me klubin në cilin njëri përfaqësues? Jo, përveç kësaj deklarate që ka dalë media, zyrtarisht nuk kemi planuar asnjë mas nga Federata. Po, policia do të thotë që është njoftu vonë për këtë ndeshje, si është një reagimin policor në këtë rast? Vlen të përmendet se edhe Federata e Futbollit Kosovës duhet ketë kujdes në delegimin e delegatëve, duhet ketë kujdes në delegimin e referëve
dhe po ashtu klubet që duajnë kërkesat e policia, stacion policora apo komandant të policisë duhet të kenë kujdes të shtuar se këmë po me dedu në sigurimin e lojra për të këtyre. Po e akuzoni Deçanin që nuk i ka treguar policisë? Fare nuk kanë reaguar për situatën cilën ka ndodhur, bile edhe nuk kanë kërkuar asë përforcive shtesë për të krijuar rend dhe siguri. Zotri Kryeziu, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që i solle bashkë me ne dhe publikon.